Ato janë deklarata, por nuk do t'i merja me 100%. Kam rezervat e mija, jo se dyshoj në të drejtën e vajzës, sepse fundja fundit i është vënë tritolë, është një mesazh kërcënues për vrasje, dhe do duhet që edhe policia të merrte masa për mbrojtjen. Por ajo që nuk bindem, janë të tjera arsye që i dashuri i vajzës është një ndër eksponentët kryesor të grupeve të vrasësve me pagesë në Shqipëri. Lidhur. I dashuri i vajzës që ka bërë intervistën? Nuk e di tani, se cila, o i asaj, o i motrës, nga të dyja, sepse nuk di eksaktësisht se cila është bashortja, tamam, jo e dashura, bashortja, Amarildo Nikollit. Amarildo Nikollit. Bo, nuk e di cila nga këto të dyja, a është ajo që ka deklaruar në... Po njësoj është. Ajo e lidhë... Kështë këtë personaj, Amarildo Nikollit? I frikshëm, vrasës me pages, merë përsi për çdo gjë, nuk e besoj këtoj historin që dikush si Nureddin Dumani do t'i vinde një gjop prej 400.000 eurosh edhe duhet sepse normalisht asajis ka ku i gjen, edhe i po bashkëpunon me drejtsin. Vetë Amarildo. Po, prej ati shpresohet të zbardhen ngjarje vërtet të rënda të ndodhura në Shqipëri. Është në proces, e ka marrë këtë, nuk e di a e përfitonte në rastin konkret bashkëshortja e ti nëse është e martuar me dokumenta, sepse vërtet që mund kesh bërë një martesë, po nëse nuk është me dokumenta, të dashurat nuk përfitojnë nga statusit penduarit. Nuk përfitojnë. Përfitojnë vetëm bashkëshortet, ose duhet të dalësh në përfundim që janë të bashkëjetuese. Tani nuk jam në gjendje se këto janë sekrete. Po, absolutisht. Janë sekrete. Nuk di se përmendet edhe e dashura për cilin e Nureddin Dumanit, ajo për cilin u kapësh dhe në videon kur policia i ka arrestuar në fjerë. Nuk e di e ka statusin e të mbrojturit, sepse a e ka trajtuar a i si një bashkëjetuese në atë rast, a e ka trajtuar si të dashur, se e dashura nuk përfiton. Se për këtë mblidhet komisioni. Në komisioni janë 5 veda që mblidhen edhe se sa veda do të marrin në mbrojtje, se sa veda do të dërgojnë dhe do të ndryshojnë identitetin, statusin e të penduarit, është gjithmonë një Ministrisë Financave që për llogarit, sepse në atë moment nuk është se merë ti një shpërblim, vetëm ti, merë një rogën mesatare në Shqipëri të administratës, e merë gjdo pjestar i familjes së të penduarit. Ata që janë në grupin dhe i bje dakord komisioni. Pra, merë një rogë mesatare... Shqiptar, po gjdo njëri nga ta. Që shpallet i penduar. Po, gjdo antari familjes tënde e merë rogën. Pra, nuk merë vetëm ti një shpërblim. Për ta shpjeguar, mase edhe për opinionin publik, në komisionin e të dhënit e njëriu që do të bëhet bashkëpunëtori drejtësisë. Fleti pari prokurorit çështjes që arsyeton, janë 5 veta gjithmonë, komisioni. Fleti pari prokurorit çështjes që arsyeton sepse i duhet bashkëpunëtori drejtësisë dhe pse ka bindjen që ka qenë i vërtetë etj. Dhe çfarë i ka dhënë ndihmë në dënimin e personave që ka arrestuar ose që janë fajtor për çështje të caktuara, për krime të ndryshme. I dyti flet shefi i komisariatit ku banon, ku ka banuar dhe ku ka filluar çështje penale, sepse ai do marrë në mbrojtje familjen e tij dhe mund ta sigurojë etj. Flet i dërguari i prokurorisë përgjithshme që është në përputhje me të gjitha ato që flet prokurori i çështjes etj. Është drejtori i policisë atje ku ai kryen dënimin ose ka qëndrimin e fshehtë. Drejtori i policisë së qarkut ku ai ka vendin e banimit, qoftë edhe në burg, sepse edhe ai do merret me ruajtjen dhe vjen pastaj, kemi ne një sektor të ruajtjes së dëshmitarëve. Por është ky që duhet të di dhe ky do t'i bëj lëvizjet i fundit fare. Flet eksperti i Ministrisë Financave dhe thot, sa veta janë marrë mbrojtje? 8 veta. Sa nga këta janë krye familjar ose mosh madhore që paguan? Mbi 18 vjeç gjithë marrin rrogë. Rroga varion nga 500 deri në 800.000 lekë të vjetra në muaj, të gjithë. Merë dhe i penduari bashkëpunëtori i drejtësisë, edhe pse është në burg, merë një rrogë nga shteti shqiptar. Në fund fare pastaj, marrin dhe të drejtën kur largohen nga Shqipëria,
u jepet statusi, u jepet identiteti i ri, largojnë në një vend ku ata preferojnë zakonisht se bëhet gjithmonë me një shkëmbim dhe në këto raporte, atje pastaj nuk paguash më nga shteti shqiptar sepse të jepet një identitet i ri dhe ti mund të fillosh punën. Por lajmërohet policia vendase ku ti je, që ka sinjal dhe ende sërish je në mbrojtje. E qartë. Pra, kjo është mënyra më sekrete Shqipërisë, nëse ka një gjë që nuk i ka çeduar kur, është ruajtja, prandaj bëhen gjithë penduar. Se din që nuk ka çeduar kur. Është jo sekrete që në Shqipëri dhe është habitshme në Shqipëri ku del çdo gjë, këta nuk e ndalë kur dhe ku janë familjarë. Ska një incident vogël, kur nuk është zbuluar se ku janë, çfarë identiteti të ri kanë marrë dhe nëse ka një gjë që ka buxhet me bollëk për të penduarit e drejtësisë, qeveria në asnjë moment nuk u shkursyer. Që nga 2005-a kur kanë qenë demokratët në pushtet dhe deri sot janë të majtët në pushtet, buxheti i të penduarve të drejtësisë ka qenë në një aq sa çdo vit është kthyer mbrapsht qeverisë, se nuk është përdorur. Aq shumë jep buxhet për të penduarit. Për të penduarit. Është kthyer mbrapsht, se nuk është përdorur. Se nuk ka patur në një moment të sepse e di fare mirë nga që nga normale kjo, sepse ajo vajza deklaroi se Nureddin Dumani jeton në kushte shumë të mira. Ka një tjetër me kondicioner, me kompjuter, tha vajza. Nureddin Dumani është një i dënuar special. Nureddin Dumani, pavarësisht se ndodhet në 313 apo dikun tjetër, nuk ka kushte të parë burgosur vetja. Sepse është i penduar i drejtësisë. Nureddin Dumani ka të drejtë kërkoj çfarë të dojë në ka pagën e tij nga shteti. Ai nuk merr të njëjtin shërbim si të burgosurit e tjerë. Ai nuk merr të njëjtin ushqim si të burgosurit e tjerë, sepse shteti jep atij një ushqim të një cilësie shumë herë më të lartë nga ajo që marrin të burgosurit e tjerë. Në të kundërt, çfarë do të thotë i penduari drejtësisë? Kjo është. Kjo është që ty të jepen favore pa fund dhe nuk ka, e kam par sot opinionin publik që i cili shpreh rezerva për mënyrën e ndetjes së tij. Nuk është në një burg normal të zakonshëm si të tjerët. Është në kushte të tjera. Më përpara pas zbuluar dhe vend të gjithë penduarit i mbanin qelit ngjitur me Renean në mbrojtjen e tyre. Përdornin ushqimin special të Reneas. Me lekët e tyre mund të porosisnin çat donin ata, edhe video game. Ka rrogën e verre, e paguan shteti. Ai mund të blej çado lloj në kjo është në të kundërt. Ama çfarë shërbimi i bëri shoqërisë? Në këtë moment vetëm prej deklaratave të tij 18 vrasës me pagesë ndodhen brenda njerëzit më të rrezikshëm të kësaj shoqërie. 18 vrasës. Po, jo vetëm kaq, jo vetëm 18 vrasës me pagesë. Po janë në hetim edhe në shqyrtim një 20 organizator vrasës që e kanë paguar atë në pra ai drejtësis i dha një ndër shërbimet më të mëdha. Por kjo nuk e justifikon faktin nëse ky ka gisht në hedhjen e erë të kësaj banese. Kjo ishte pyetja domethënë. Nuk rezulton për policinë deri tani. Është identifikuar autori që e ka bërë, unë mendoj që është çështje orësh arrestimi i tij, se do dalim në një pundim, besoj aty do kuptohet që ka ndonjë porosi nga Dumani. Po, a ka mundësi ky ta vazhdojë aktivitetin kriminal sepse në këto kushte a ka mundësi? Komunikimin nuk e ka patur kurrë të ndaluar. Pra do çuditesha që në rastin konkret dikush tjetër prej Nikollit apo personave të tjerë të cilët janë të arrestuar për këtë çështje në për vrasje, për tentativa vrasje, për vrasje të tjera me pagesë, për vendosje eksplozivi, për vrasje të kryera edhe në Tiranë, edhe në Vlorë të tjera, nuk do ta kishin këtë mundësinë e Dumanit. Dumani e ka thjesht se është një i burgosur special, jo vetëm Dumani, po dhe burgosurit e tjerë, të cilët masën nuk kanë që kanë ja ky a folën për çapet. Njeriu që ishte i penduari ka po të njëjtën lehtësi si Dumani dhe ka po të njëjtën qeli dhe ka po të njëjtën pagë si Dumani. Ai mund t'i përdori për diçka tjetër dhe nuk është i interesuar të merret me teknologji,
Dumani ka dëshirë të merret me teknologjinë në përgjithësi. Por si e shoh unë, do ishte shumë shumë e vështirë që një person i tillë të porosiste një krim të tillë. Sepse në momentin që do zbulohej, sepse për këtë krim merr dhe një 15 vjet të tjera burg. Dhe këto nuk hyn tek pjesa e të penduarit. Sepse këtë si krim ti e ke kryer jashtë asaj që ke marrë si i penduar. Pra nuk ma merr mendja, a është një njerëz që nuk e hiq dorë nga krimi? Unë mendoj që pasi nëse del e vërtet që ky është, bën ato 15 vjetët që do t'i mbeten, se nuk i është dhënë ende dënimi, po do t'i shtojnë edhe këto 15 të tjerat. Edhe këto s'kan lidhje me pendesën e këtij, se është një krim që e ka kryer jashtë kohës së parashikuar për të qenë i penduar. Nëse del Dumani, unë besoj që mbaroi përfundimisht punë me burgun dhe kur t'i mbaroi këto si i dënuar special, këto të tjerat për këtë do t'i bëj si i dënuar i rëndom. I rëndom. Por, nëse vërtetohet, ëh, nuk ma merr mendja se nuk mund të jem unë si amasetues as jo, absolutisht. Por, e shoh si të vështirë këtë pasaj nuk e shoh të vështirë gjobvënien, jo këtë. Mund të jetë i ngatruar, mund të ketë ende njerëz jashtë, një vrasës me pagesë, mund të ketë lëshuar, kjo do hapi andralla, ai ka treguar gjitha kur ka qenë i penduar, e ka treguar, i ka rrëfyer gjitha krimet, bashkëpunimet, ai ka çuar të tjerë. Kjo i hap andralla të mëdha. Por atë punën e gjobës prej 400.000 euro, atë nuk e besoi për një arsye. Sepse njeriu që është i burgosur 400.000 euro një vrasës me pagesë, nuk i ka 400.000 euro. Nuk mund të ketë. Nuk mundet të ketë një vrasës me pagesë, kështu që nuk ka nga i gjen është një për mua është një trim. Një vrasës me pagesë nuk ka nga i gjen 400.000 euro dhe sidomos në një burg të sigurisë së lartë. Nga do të gjej unë nuk e di, domethënë. Pjesët e tjera pastaj janë hetim. Këto 400.000 se janë bërë 400.000 euro, domethënë në se mos i ka vënë 400.000 lekë edhe i kërkon ndonjë gjë, domethënë aty do ta aty do ta besoj apo 400.000 euro se ku do të gjej gjithë jetën e tij Dumani. Në gjitha vrasjet që ka bërë, nuk i ka bërë dot 400.000 euro bashkë. Nuk i ka bërë. Biles është një nga të thot, më gjej një punë se s'kam lek ta bukë. Dhe i thot atit, edhe japi një vrasje për 20.000 euro. Tani në një moment të caktuar, në kërko ka 400.000 gjopë. Prandaj më duket pak e pabesushme. E pabesushme.